Mbikëqyrësit anglez, të cilëve qeveria Rama u ka besuar kontrollin e veprimtarisë së doganave shqiptare, do të paguajnë nga buxheti i shtetit me jo më pak se 4.250.000 euro në vit, të paktën për 2 vitet e para. Në rast se Këshilli i Ministrave do të vendosë të zgjatë edhe një vit tjetër bashkëpunimin, sërish pagesa nuk mund ta kalojë këtë shifër. Kështu në total parashikohet që pagesa për auditin e huaj mbi doganat shqiptare, që kryhet për herë të parë në vendin tonë, do të jetë jo më shumë se 12.250.000 euro. Por në kontrat përfshihet edhe një pagesë shtesë për furnizimin dhe vënjen në përdorim të 10 makinave, faturë me vlerë 400.000 euro të tjera. Në klauzolat kontraktore parashikohet që 10% të shumës e parashikuar për vitin e parë dhe vitin e dytë, qeveria shqiptare të paguaj para dhënje, në mënyrë që të mundësoj mobilizimin e kontraktuesit. Një aneks i kontratës nuk u është vënë në dispozicion deputetëve të Kuvendit. Një gjë të tillë ka vënë në dukje në mënyrë kritike deputeti i PD-s Genc Polo në një shënim në Facebook, ku shpreh se modalitetet e llogaritjes së shumës mujore finale janë në shtojtën C, e cila nuk i është dorëzuar Kuvendit nga ana e qeverisë. Sipas kontratës, qeveria shqiptare angazhohet të siguroj informacionin e administratës doganore, sigurimin e të gjitha lejeve të aksesit në këtë administratë në mënyrë të lirë dhe pa pagesa. Të gjitha lejet nga institucionet të ndryshme në kohë të shpejt. Ndërkohë angazhohet të vënë në dispozicion të Crown Agents edhe një numër zyrtarësh të stafit doganor që do të gjykojë të arsyeshëm kontraktori i huaj. Nga ana tjetër, kompania do të jetë përjashtuar praktikisht nga të gjitha taksat e tatimet ekzistuese në Shqipëri, ndërkohë që personeli i saj nuk do të paguajë as tatim mbi të ardhurat personale dhe as kontribute për sigurimin shoqëror e atë shëndetësor.